Jemi rikthyer sërish bashkë pas një bloku publicitar, një falënderimi posaçëm shkon për sponsorin tonë, ajo është Vala Forxhi. E ne vazhdojmë tutje me rubrikën tonë të prjafshme e vërtetë e pavërtetë. Se çfarë kanë bërë artistët tan kësaj rade e shohim tani. Capital T dhe Elita Rudi bashk. Kjo është plotësisht e vërtetë. Nuk e kemi fjalën për lidhje, por që u pam bashk, kjo është e vërtet. Edhe në ditët e kaluara, edhe në të tanishmet. E reperi dhe prezantuesi u fotografuan nga aparati privesë në rrugët e Prishtinës në makinën e kapitalit. A është, apo s'është më shumë se vetëm shoqëri, na lini në duar. Do t'a zbulojmë e do t'ju informojmë. Dhurat e dora më në fund të ndryshe. Kjo është më se vërtet. Këngëtarja që kove të fundit është më se kërkuar dhurat e dora, është në pregatitje të projekti të ri. Këng kjo që nësjel dhurate në forum tjetër. Ishë mësuar të dëgjojmë në ritme të ndezura e shumë veror, por që tani kënga e re që ka nisur të punot është më e letë, më e qetë dhe ndoshta me një tekst më të ndjeshëm e me tem dashurie. Se sa do t'i shkoj ky stil që dhurata ka zgjedhur kësa i radhe, ja lëm kohës. Për kalashin edhe mediat sërbe interesohen. Edhe kjo na doli e vërtet. Valtarja që javën e kaluar lan na me lloj-lloj lajmi në portalet tona, kësaj radhe vije si personazh interesant për mediat e Serbisë. Për kalashin është ndarë një hapësirë në kopertinën e revistës Afera, me një titull mjaft interesant ku thuhet 20.000 euro për një natë. Ndërsa brenda revistës është shkruar një artikull i gjerë ku po shkruhet jeta e saj me shtëpi, vetura luksoze e para që derdhën për të. Për shkrim i lajmit është bërë shumë ngjashëm atë që servoi Prive para gati 2 vitesh. Prive.